Do të rikthehemi zhvillimeve në Kosovë tek plani 4 vjeçar që kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka prezantuar sot në Kuvendin e Kosovës. Do të kem për një analizë më të gjerë lidhur me këtë program 4 vjeçar. Kushtrim Sadiku, që është autor emisionit Politico në kanalin 10 në Kosovë. Zoti Sadiku, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Bruna. Si e keni lexuar programin qeverisës për 4 vitet e ardhshme të Albin Kurtit? Po, programi qeverisës është pritur me shumë kërcëri nga opinioni publik kosovar, marë parasysh se zoti Albin Kurti, pra lideri vetëvendosjes dhe kryeministri i Republikës Kosovës, nuk është se kishte prezentuar detajet këti programi para se t'ivitën të zgjedhjet. Andaj u desh një periud më shumë se 25 ditore që ti paraqiste planet ose pikat kryesore në cilin, me cilat ai synon që të qeverisë në 4 vjeçarin e ardhshëm. Është parë pra me shumë kërcëri, teksa sot është pritur me shumë kritika, marë parasysh se për herë të parë është debatuar sot në parlamentin e Kosovës dhe si thoi është kritikuar nga opozita si një program që është bërë më shumë një lloj shkele shko, ku nuk është paraqitur një plan në i zbatimit të këti programi, ku nuk është paraqitur elementi financiar pas një diskutimi i përmbushjes së pikave kryesore që natyrisht për fillim është menaxhimi i pandemisë, zhvillimi ekonomik, krijimi i fondit sovran, çështjet e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, gjë që kishin hasur sot në zëra të ashpra të kësaj opozite të pakët që është me numra në kuvendin e Kosovës. Të paktën kështu rezulton të jetë duke ju referuar qëndrimeve të zotit Hoxhaj, të zotit Abdigjiku dhe të zotit Haradinaj, si lider opozitar. Po sa i përqaset, le themi, ky program realitetit që ka sot Kosova? Plasim këtu realitetit ekonomik, politik, social, problemeve, apo se çfarë Kosova ka nevoj sot? Po mendoj që nëse i referohemi situatës pandemike që është anë mbanë botës, pa dyshim që pika e parë është menaxhimi i kësaj situatë dhe këj përqaset natyrshëm situatës e krijuar në Kosovë. Por me gjitha të nëse i referohemi këtyre 50 ditve të qeverisjes, nuk është se në këtë pikë dhe në këtë drejtim ka patur përparime. Në fakt ka patur vetëm lajmet këshia që janë prezentuar, si që ishte njëra shtyria e nënshkrimit të një kontrate me Pfizer për furnizimin me vaksina, duke ditur që Kosova është më skeqin në rajon, e deri tek ato pamje të personave të moshuar cilët dyndeshin në një nga qendrat këtu për të marrë vaksina. Nga ana tjetër, pa dyshim element i rëndësishëm është edhe çështja e planit televizijës vetëvendosje për të vendosur si rrog minimale 250 euro në Kosovë. Dhe kjo është pa dyshim një element i rëndësishëm, por që bartë në vete shumë, si them, bartë në vete shumë obligime cilat qeveria dhe buxheti i Kosovës nuk dihet nëse do t'i ketë mundësim ta bëj. Është plan që po shihet si një plan më shumë dëshiror, që nuk është prezantuar tamam, ose nuk është justifikuar tamam për të parë nëse mund bëhet një gjë e tillë, ose jo. E dim se për lëvizjen vetëvendosje ekziston një pritshmëri e madhe për të ndryshuar shumë gjëra në përfaqësimin e qeverisjes, që mbetet për t'u parë me kalimin e kohës. Ndërkaq që zoti Kurti ka thënë se është interesuar edhe për debat me opozitën. E shikoni si një ftesë të sinqertë apo një retorik politike? Po, situata në kuvendin e Kosovës është e disbalancuar nëse i referohem me numrave dhe fushisë që ka pushteti. Janë 58 deputet televizijës vetëvendosit cilët du t'i kenë përballë pa dyshim numra shumë të vogël të pjesës opozitare. Nga ana tjetër edhe opozita duket mos jetë e konsoliduar dhe duket mos jetë e gatshme për t'u ballafaquar me një fuqi të tillë
të pushtetit marë parasyshe dhe zhvillimeve që kanë ndodhur aty. Unë e shoh zotin Kurti pa dyshim në avantaj marë parasysh situatës në kuvendin e Kosovës, e shoh në avantaj sidomos duke e ditur pra se si qëndron situata tek Partia Demokratike e Kosovës, e cila liderët i ka në halk tek Lira Demokratike e Kosovës, e cila ende nuk e ka shtrirë pushtetin e kryetarit të ri, dhe tek Alianca për Armërinë e Kosovës e zotit Haradina, që kanë mbetur me pak numra në kuvendin e Kosovës. Kësisoj edhe debati në kuvend i konvenon më shumë Kurtit për arsye se mund t'i shtroj temat dhe mund t'a bëj politikën me pak probleme. Sot e Sadiku, i falenderoj shumë për intervistën në Euronews Albania. I lutem.